Je spreu që nga personajet VIP të pëlqen, jo realist, kjo është pjesë e vërtetë, është spontane. Je spreu që nga personajet VIP fiksimi jot është Ermal Fizullau. Ka qënë? Kam një këngë. Po, që kam një këngë. Sa e martuar tani? Ka qënë? Ka qënë dikur. Kur kam qënë e vogël, disja fare për Ermal Fizullau. Disja fare. Po kush ka qenë ajo gocë që se donte Ermalin kur këndonte atëherë? Ja, më është ajo ti çopa, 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 çopa. Kan hama. Dëgjo, ato okay, po në kuadër të bashkëpunimit, ato doje të kishe një bashkëpunim tani me Ermal Fizullau? Doja shumë, madje kemi edhe biseduar. Po. Sepse kur e thash, kur u shpreha që ka qenë fiksimi im kur isha më e vogël, marr një mesazh në Instagram. Edhe ishte Ermali që thot pas intervistën tënde edhe më bë shumë qefi të vlerësoj shumë si artiste edhe ishte një mesazh që më bëri shumë qefin se unë vetë personalisht nuk do kisha marrë kur guximin ti shkruaja. Okej. Dhe më bëri shumë qefi. Bravo Ermali, ju falëndesim. Edhe kemi biseduar, kemi folur edhe për një bashkëpunim të mundshëm, do shohim. E ke dëgjuar këngën time me Ermalin? Po. Po. Jo, se pas ka të gjuar. So e prit. Oke, do t'a bëjnë njërë si pyetje. Do t'a bëjnë njërë si pyetje. Do mësuar s'po e kam t'i gjuar. Ti e njëri fantastik që këndonë dhe aqë bukur thuaj. Si mos në gjash shumë fejk të publiko, thuaj po e kam t'i gjuar, është shumë kënge bukur. Oke, bedhe njërë. A e ke t'i gjuar këngën me ti me Ermalin? Hej, si mund të mos t'a gjuar e këngën tënde me Ermalin? Bravo. Një këngë ashtë bukur. Se i artist, pra ndaj. Në Instagram do bëjmë atë prerjen që të nëzirim në Reels, se këtë gjuar këngën ti me Ermalin, e lajta, ekskluzive. E lajta dhe, e si mund mos ta kem të gjuar, dhe do fute një muzikë. Tën, tën, tërën, tën, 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 tën. Ej, përshëndetje, nga unë Romeo Vesaj, për më shumë video nga Më Lërë Të Flasë, mi afton të klikoni këtë linku këtu dhe mos harroni që të bëni subscribe në kanalin e YouTube të Top Channel.